të ndryshme evropiane, aq më tepër kur ato si keni të sakta, se flistin e emër të Gjermanisë, po në gjenin time, dije qeveria Gjermane ka vendosur të mbështet hapjen e negociatave për Shqipërinë. Kështu që ju lutem shumë, ju lutem, të lutem zoti Braqe, lutem. Të lutem zoti Basha, lironi foltoren me qëllim që të marrë fjallën institucionit tjetër i Radhës. Bëni kërkes, bëni kërkes me shkrim dhe unë do të planifikoj si që jam regullat. Bëni kërkes me shkrim. Qovëse dhe të vazhdojni skenarin tuaj për të krijuar anomalira dhe për të marrë pengë salën e kudhëndit, po them që se keni për të realizuar, maksimumi do të shtyni edhe një javë mos raportimin e tre institucioneve të rëndësishme, siç është ai veprimtarisë autoritetit